Jemi sot këtu për të shënuar një datë rëndësishme, jo vetëm për Auschwitzin, por dhe për Kosovën. Ditën e rënjes heroike e historike të dëshmoreve. Gjeral Hajda Toni, Sladi Mulla Bazi Mici dhe bashkë dëtareve të tyre. Nga Vushtria. Është një datë kjo e cila shënon ditën e shkollës sonë, Gjeral Hajda Toni. Rënja e dëshmoreve është humbje për të gjithë ne, por edhe sakrifice domosdoshme për kauzën e lirisë dhe çështjen kombëtare. Akti heroik i rënjes së dëshmoreve në fushën e nderit na bën të ndjejmë krenari, të frymëzohemi dhe të mësojmë edhe ne, brez i ri, se si duhet të çmohet e të mbrohet atë dhe. Kjo e hun do të dëgjohet gjatë ndër vite, duke dëshmuar se armia e brezave të ri ndërtohet mbi këto sakrifica. Nxënësit dhe mësimdhënësit e shkollës sonë kanë përgatitur një program festiv. Nga se këtë na kanë mundësuar dëshmuret e heronjet që ne të festojmë e t'i këndojmë lirisë. Kështu, njëkohësisht, ne e shprehim krenarinë e madhe për faktin që shkolla jonë e mban emrin e heroit Gjeral Hajda Toni. Pa humbur kohë, e ftojmë në skenë kryetarin e komunës zotëri Smail Latifi për një ftjarë rasti. Të dashur nxënës, të nderuar mësimdhënës, drejtoreshë shkollës Remzie Shehu Cana, drejtori i arsimit, deputeti i Kuvendit Kosovës, Isar Koreniza, komandant i stacionit policor, kapiten Fazli Morina, kryesues i Kuvendit Arber Zenuni, drejtor i Drejtorisë për Kulturën dhe Sport Afrim Dina, të nderuar pjesëmarrës, ju nxënës pra të shkollës mesme ose gjimnazit Gjeral Hajda Toni, që me krenari pa dyshim e mban emrin e heroit ton, jo vetëm heroit që i ka bërë nderë qytetit, komunës, po Kosovës dhe kombit, sot është përjetuari 26 i përjetësimit të emrit dhe veprës heroit Gjeral Hajda Toni, Selahedin Mulla Bazi Mici, të bashkëluftarëve të tyre nga Vushtria, pra nga zona operative e Shalës, Neziri Meri, Bektesh Haliti, Hamdi Hajrizi. Është nderë që t'jemi sot në këtë ditë edhe gëzimi, edhe feste, po një kosisht edhe ditë e dhimjes krenare, e dhimjes sepse Toni nuk është më në mesin tonë, po jeta dhe vepra ti, emri ti, na bojnë derë në të gjithve dhe në ndryshen rrugën po ashtu. Edhe ne bashkëluftarëve të ti, po edhe brezave të sotëm dhe brezave që vinë pas nesh. E lartësimi veprës Gjeral Hajda Tonit dhe veprës dëshmorëve mund të dëshmohet çdo ditë edhe në forma e mënyrat ndryshme. Pra, ne tashmi na u kanë krijuar mundësi që të kemi mësimdhënje cilësore edhe nga dita në ditë të rritet pra cilësia e mësimdhënjes, po edhe mësimdhënjes në shkollën e mesme, në gjimnazin Gjeral Hajda Toni. Unë nuk dyshoj as pak që ka talent pra nxënës të kësaj shkolle edhe në të gjitha fushat. Pra ka talent edhe të shprehur edhe në përmjet vlerave artistike. Unë e pash një ekspozit e cila është realizuar me shumë sukses nga nxënësit e gjimnazit Gjeral Hajda Toni nën përkujdesjen e mësimdhënësës Zarije Popaj. Kështu pra vazhdani që të nënderani edhe me sukseset e juaja, po edhe me shprehjet e juaja në kuptimin e vlerave artistike, po edhe vlerave që e lartësojnë emrin e heroit. Ne ishim sot në testatorët e tonit e miqit, i nderuam ata që e kanë nderuar atë dheu, me angazhimin, me kontributin, me qëndresën, me rezistencën, pra edhe me flijimin. E ishim të varezat e dëshmorëve, të kopshtit dëshmorëve këtu në Rahovec, dhe po ashtu ishim edhe të kulla qëndresës e heroinve, Toni e Mici dhe bashkëluftarëve të tyre. Çdo ditë e në çdo kohë ne kemi detyrim t'i kujtojmë, t'i nderojmë me punë të mira të ndershme, ndërsa secili në kapacitetin e vet, pavarësisht se ku gjendet,
edhe çfarë pozitë ose çfarë funksioni mban, ka për detyrë, pra, duhet të ndihet i detyruar që të punoj në frymën e amanetit edhe porosive që në lanë herojnë tonë. I përjetëshëm është kujtimi për herojnë e kombit Gjelal Hajda Toni, për Selajdin Mullabazin, për Bektesh Halitin, për Neziri Merin, për Hamdi Ajrizin, për gjithë dëshmorët dhe martirët, urime për ditën e shkollës, gëzuar, suksese dhe mbarësi në ditët, në javët, në muajt dhe në vitët në vazhdim. Urime dhe në herë.